Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Kush do të qëndron roje? Kush do të na rua neve sonte?" U ngritën dy sahabe, një nga mesi i muhaxhirëve dhe një nga mesi i ensarëve. Dhe ata ishin Ammar bin Yasir radiallahu anhu dhe Abbad bin Bishr radiallahu anhu. Tha: "Neja Rasulallah, ju pushoni, ju fleni, ne do të qëndrojmë roje gjatë gjithë natës." Ran pushen sahabet bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Abbadi dhe Ammari qëndrojnë roje derisa në mesin e tyre e bon një marveshje. Than: "Let flen njani një kohë, tjetri let qëndron. E pastaj let ngritet ai dhe let qëndron roje, tjetri let pushon." Tha: "O Ammar, bjer pushati, une do të qëndroj. Pastaj kur ta sho veten i lodhur, une të thras ty dhe ti ngritesh roje, une do të pushoj." Në rregull. Rat pushon Ammar bin Yasir, ndërsa Abadi qëndron i vetëm roje. Filloi që ta shfrytëzon natën e tij dhe mos të kalon koha e tij kot, filloi që të fal namaz natë. Abad bin Bishr në namaz natë. Duke u fal, mirë po, një njeri nga ana i dhujtarve, të cilit nuk dihet për çfarë arsye ishte mbytur gruaja e tij. Kishte vendosur që të hakmiret, spaku për gruan e tij ta mbyt një musliman, spaku një. Kishte përcjell gjendjen e muslimanëve pa e vret askush fare. Ishte afruar dhe e sheh gjendjen e tyre. Të gjithë në gjumë përveç një njeri i cili qëndron në kamp. Atëherë kë i dhujtar e ndjeri shigjetën e ti dhe hudhi atë në shpinën e Abadit radiallahu anhu. Abad bin Bishr në namaz nate. Pa prit e godet një shigjet në shpinën e ti. Mirë po Abadi nuk e prishi namazin e ti. Subhanallah. E vazhdoj namazin e ti në atë gjendje. I plagosur, e vazhdoj ibadetin dhe Allahut Azza wa Jall. Atëher kë njeri i cili e sheh, se ai i cili qëndron në kamp, nuk bie i vdekur, e nxori shigjetën e dytë, dhe e hudhi atë, në shpinën e Abadit, ndërsa Abadi e vazhdon namazin e ti. Subhanallah. E nxori shigjetën e tretë, dhe e hudhi gjithashtu në shpinën e Abadit, i cili pas shigjetës së tretë ra në tokë dhe e thiri Ammarin radiallahu anhu. "O Ammar, o Ammar," u ngrit Ammari, dhe kur e pa vllaun e tij, shokun e tij me tri shigjeta në shpinën e tij, tha: "Po pse nuk thirë më herët? Pse nuk thirë më herët?" Tha: "Isha duke fal namaz dhe isha duke e lexuar një sure të cilën nuk dashta që ta ndërprej." Subhanallah. Çfarë njerëz kanë qenë sahabët? Çfarë njerëz kanë qenë këta? Shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kisha hinë një sure. Isha duke jetuar në një sure. Çka bëhet jashtë asaj sure dhe jashtë atij ibadeti nuk është më rëndësi për mua. Isha duke jetuar me fjalët e Allahut Azza wa Jall dhe nuk pata mundësi që ta ndërprej atë deri në ajetin e fundit të asaj sure. Deri në ajetin e fundit të asaj sure.